Siguria ushqimore mbetet një prej problemeve kyçe që nuk ka marrë asnjë zgjidhje, pavarësisht reformave të ndërmarra dhe masave nga instanca qendrore. Kjo mjafton të bësh një vëzhgim në trotuare ku produktet ushqimore, e në mënyrë të veçantë ato shtazore, tregtohen në tokë. Pamje të tilla konstatohen çdo ditë në dimër e verë, në temperatura minus dhe maksimale. Qytetarët e cilët kërkojnë të shesin produktin e prodhuar, e konsumator, që duke besuar te produkti bio, blejnë pavarësisht rrezikut që mbart. Siguria ushqimore nuk është inekzistente vetëm te kushtet e tregtimit. Për konsumatorët të pasigurta, janë dhe produktet që tregtohen në ambiente të mbyllura, në dyqane e markete. Vetë konsumatorët sjellin dëshmi të afatit të skadencës, si dhe produkteve me hormone. Unë zakonisht i kam të mjet, motra. Domate në bazar, gjaj smer, qep, smar, kam një copto këtu në borin që jam të e i bëj vetë gjitha. Edhe dimlin, sa për vetë e ka plotat. Përsa unë nuk marë, nuk e pëlqej. Më sakt e mashu. Në rrugë, unë nuk marë. Me zdi marë në supermarkete, zakonisht u besojnë atyre, në një supermarket marë. Edhe u besoj atyre, kam gjithë kararë. Edhe të fshatit nuk janë gjitha bio. Në Mifol, para 4-5 vitesh, kam takuar një moshatarin tim, edhe shikon në fshat aji që linte viqi apo gici, brënda 3 muaj që aji bësh kuintal. Asë një besim s'kemi. Sepse, ma duke në shumë të asho i hanë pa shije fare, vetëm për të mbushu stomaku, se s'ka në asë kalori asgjë. Në rrugu nuk marrë asë njërë, marrë në dyqanë. Nuk besoj, në bidona ti lajnë, apo i edhin prapë në ata bidona e zjejnë, apo kudu, nuk e di, nuk... Edhe ne në që i mjelin, më parë kanë tjerë shumë, të, sepse kontroloheshin. Nuk ishte pa kontrola të rej. Po tani mendoni se duhet të ketë më tepër kontroll? Po, duhet të ketë më tepër. Duhet të shohet kontrolli. Jo kështu. Po tani edhe mund t'i ndrojnë. Se çdo gjë bëhet. As tu s'keni vesë. Jo. Vetëm bushim barkun ta thash edhe në fillim. Se edhe i kontrolloj, prap dyshojm mos i kanë ndërruar gjë kanë vënë të tjera. Ne mbyllim sy dhe ikim të kegjen dhe. Marëm që na duhen. Të të them, këto më nevojitën do t'i marri, do t'i komisurë. Nuk lejojnë që të trektojnë rrugat o gjera. Më këpëton, dhe s'ka ku të japi, më këpëton, ku të të japi, ku të do gjithë një trek, sa të japi, sëmë i nevojitë të djeku. Do të mëshjet, ku të të ndjeri. Ju vetë, merë një produkte që trektojnë? Po dhe marri, edhe marri. Na nevojitë, që mështë nevojitë, disa nevojitë, djatë nevojitë, djatë, tre nevojitë gjera, në familje. Po dhe pak me dë njojtur, ati ku njofim, mi marri. Më këpëton, po më të mira, dhe të më të mira nga janë. Prodhoshim pak, prodhoshim, edhe i gjithat kur i meri njëzit i meri të kontroluara, se të gjë. Tani, ku ka kontrole tani? Nuk ka kontrole tash. Po, ka raste që kontrolojnë, ka dhe raste që nuk e kontrolojnë. Më ka ndodhë njërë një rast, mora një, gjitha një dyqan të bogë. E mora kosi, jo se më vrau në zepi, 500 lek bënde. Kur vajta që hapa në shtëpi, ajo ishte komplet mykë, se ishte izoluar, më këta unë s'ka dënë se nuk e pash, a ishte komplet me zetë. Ne po e po që e kema, po e marra fëmit. A që më ke që është e fëmija. Që janë gjithat pa kontrolohet. Nuk kontrolohet. Njës din bëllë në sytë marra që u duhet, a që u duhet, a ikin. Po që ka bënda ajo? Janë njësër institucionesht të cilat në këto raste duhet të kryin detyrën e tyre, duke filluar nga Ministria e Linjës e deri në drejtorit rajonale, për të garantuar kështu konsumatorin për produkti që konsumon. Nga ana tjetër, mjekët specialist bën me dije se numri i lartë i sëmundjeve e ka burimin tek ushqimet.